Mark Carney ka fituar garën për të marrë drejtimin e Partisë Liberale të Kanadas, duke hapur rrugën për ta pasuar Justin Trudeau, një kryeministër në zgjedhjet e ardhshme federale, ish guvernatori i Bankës Qendrore të Kanadas dhe më pas i Bankës së Anglisë, fitoi një shumicë dërmuese duke marrë 85.9% të votave nga rreth 152.000 antar të partisë. Ai imposhti 3 rival në këtë garë, përfshirë dhe figurën e njohur politike Chrystia Freeland, ish zëvendës kryeministre dhe ministre e financave. Carney pritet të udhëheqë Partinë Liberale në zgjedhjet federale që duhet të mbahen përpara datës 20 tetor. Ai do të përballet me sfidë të fortë nga Partia Konservatore, e cila aktualisht kryeson në sondazhe. Në fjalimin e tij pas fitores dha mesazhe të forta për të ardhmen e vendit. Ai theksoi se Kanadaja ka nevojë për një ekonomi të re dhe me marrëdhënie të reja tregtare, duke theksuar se qeveria e tij do të mbajë tarifat në fuqi deri sipas tij Shtetet e Bashkuara të tregojnë respekt ndaj Kanadas. Ai paralajmëroi gjithashtu se ky është një moment vendimtar për të ardhmen e vendit. Demokracia, liria dhe vetë Kanadaja nuk janë të garantuara, duhet të luftojmë për to. Fitoria e Carney vjen në një kohë kur vendi po përballet me tensione të larta politike dhe një përplasje tregtare me Shtetet e Bashkuara, në kohën kur Donald Trump pritet të rikthehet në skenën ndërkombëtare. Në fund të fjalës së tij, Carney u shpreh se dikush po përpiqet të dëmtojë ekonominë kanadeze, duke ju referuar në mënyrë të nënkuptuar presidentit amerikan Donald Trump.